Nuk sigurohet ku i nevojshëm për fillimin e mbledhjes së Komisionit për Politikë të Jashtme, në të cilën në rend ishte për fillimin e një strategjie të përbashkët për interesat kombëtare, me të cilën do të dile përballë memorandumit të Bullgarisë. Kryetari i Komisionit, që është edhe propozuesi i strategjisë Antonio Milošovski, tha se në sallë nuk kishin ardhur anëtarët nga radhët e LSDM-së dhe partnerët e tyre të koalicionit, të cilët i akuzoi për mosinteresim në ndërtimin e strategjisë dhe shkeljet e rregullores, e cila sipas tij i obligon ata të marrin pjesë. Kolegët nga shumica parlamentare, deputetet e LSDM-ës dhe partneret e tyre të koalicionit, është e qartë se nuk janë të interesuar të marim pjesë në këtë seans të Komisionit për politikë të jashme, edhe pse, si pas nejnit 29 dhe nejnit 30 të regulores, deputeti ka të drejt dhe obligim të marë pjesë në punën e kuvendit, dhe nëjnit 30, deputetit që është i penguar të merë pies, ka obligim për këtë të informoj kryetarën e kuvendit ose kryetarën e trupit adekuat për arsyje në mungesës. Dheri më tani, unë nuk jam i informuar nga asë një antarë. Sabotimi i këtil, kushtimisht thënë edhe evitimi i pies në seansën e komisionit nga deputetet e lesë dë mësë, vetëm të shmonë se ata nuk janë të interesuar të kemi qëndrim të përbashkët për interesat nacionale. Ndërkohë nga LSDM përmes një reagimi me shkrim kanë akuzuar vëmërorë të PMN dhe kryetarin e kësaj partie se sikur në shumë raste të tjera, edhe në këtë rast, po tentojnë të sabotojnë dhe obstruojnë përparimin e vendit dhe procesin e urëintegrues. Partia më e madhe në pushtet kujtoi se kishte qenë vetëm Mickoski, ai që në takim me kryeministrin Bulgar Bojko Borisov kishte thënë se mbështet marrveshjen për fqinjësi të mirë mes dy vendeve, ndërsa tani konteston të njëjtën. Opinioni e di shumë mirë se Mitskoski ishte i vetmi që nuk ju gozua antarësimit në NATO dhe me vëmëro të bëmënen e ti, bënte të gjithë shka që ti blokoj reformat dhe të frenoj përparimin drejt bëhes, derisa publikisht bënte të tifo që shtetit të mos merë raport pozitiv dhe të mos fitoj datë për bisedime. Sot Mitskoski, me qëndrimet e ti anti-shtetrore dhe anti-europiane, po mundohet të varos pozicionin dërgomtar dhe të rezikoj armërinë evropiane të shtetit ashtu si që nuk arriti më herët, nuk do të arri as tani. Republika e Macedonisë së Veriut vazhdo në rrugën e drejt, në rrugën e përparimit, zhvillimit dhe integrimit, sa do që kjo të mos i pëlgjej miskoskit dhe udheqësisë vëmëro dë bëmënesë. Dje Milošovski caktojnë bajtjen e mbledje se Komisionit për Politik të jashtme, të cilën e drejtoj ja i AI, pas paralemërimeve të shefës e diplomacisë bulgare se nuk do të lejoj hapje në bisedimeve për Macedoninë e Veriut në bashkimin evropian, nëse nuk zgjidhet kontesti rrët identitetit dhe gjuhës Macedonëse, ndërko që Veriut atënton të ari zgjidje për mes grupeve punuose të dy vendeve dhe ministrave të jashtëm dhe për qështje evropiane.